të gjashtës, me toqit, të shëlegarit, të mendojmë dhe të votojmë drejt. Në datën 14 maj është një datë të cila do të vendosi për qytetin e tyre, për të ardhmën e fëmijëve të tyre. Për faktin se ku do të dorëzojmë këtë qytet, ku do të menaxhojmë këtë qytet. Një prej tyre, ose një importuar nga politika e madhe. Unë jam këtu për të gjithë, kam jetuar dhe do të vazhdoj të jetoj në këtë qytet. Gjithashtu i drejtojmë dhe gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Mos u frikni. Vota është i vetëm një aset i ka çdo qytetar në vendet demokratike. Respektojeni votën dhe respektoni veten tuaj dhe familjen tuaj në pikë të parë dhe hidheni aty ku mendoni ju se familja tuaj do të ndërkohet. Dhe familjen tuaj bekohen vetëm duke respektuar vullnetin tuaj dhe vullnetin e familjeve tuaja. Votoni koalicionin Bashkëfitojmë dhe kandidatët